Atmosfera është e qetë, ndonse kjo e diel është ditë e veçantë për Istogon. Zyrtarët e komunës mbajtën seancë solemne, bën homazhe tek lapidari i dëshmorëve në qendër të qytetit dhe rreth mesditës i mbyllën aktivitetet. Mirë po është dikush që i ka hapur dyert e kullës për të pritur mysafir në këtë ditë të rëndësishme. Në vizit krejt personale, i shkoi edhe ministri i mbrojtjes Armand Mehaj për të nderuar për kontributin e dhënë gjatë luftës. E përish komandantin e policisë ushtarake Naser Shatri, kjo është ndër ditët e dalluara të kalendarit të tij. A ditë ishte një tollëvi e madhe, po ishte një gëzim i madh, ku përçafoheshin ushtarët mes veti, filluan popullata më ardh. E dikush që e ka përjetuar a ditë i ka të freskëta kujtimet. Gëzim më të madh se a ditë s'ka pas kur një herë. Istogu është ndër komunat e fundit të Kosovës që është çliruar e për këtë ka një arsye. Komunën tonë ka pas serb shumë edhe kanë qenë serb që kanë pas lidhjen direkt me Beograd. Pas hyrjes së trupave të KFOR-it aty për vite me radh ishte i vendosur kontingjenti spanjoll e misioni paqëruajtës.